Prej Parlamentit të Kosovës, Shpisë Bardhë ju ka referu si shpi me ngjyra, shpia bardhë, shpia kuqe, shpia verdhë. E dyta, Blinkenit ju ka referu si naiv. Po më këto janë argumente që na jena dëshmitar të kohës. Miqve për besë e atyne që janë aksionerët më të mëdhaj të këtij veni, nuk i thuhet naiv, e qaq ma shumë Blinkenit. Mas në vizitat e cilat i ka pas zoti Kurti në Amerikë, na e këna pa. E ka taku një hoxhë herën e parafundit, mas atij hoxhës e ka taku Merita Halilin, me gjithë burrë. Edhe e ka taku një kongresmen që është i pensionun, që vish del për shpis më enë ka pak se s'ka çka bën shpejt, të ke fundit moshën e ka. Okay. Unë nuk isha shumë këtë nivel. Me forcu qatë argumentin që e vazhdoj. Jo, dos, ma shpo nejse si do që t'jetë, vazhdojmë Jo, nuk pa Fatime të lutem, Fatime, unë mendoj që po, nuk, më fal, ja, më fal, më fal Burim, unë nuk e pata me kërkon, Jo, as personalisht, Po. Folja në rhun, po menaj si shërben as publikit, unë e vazhdova argumentin... Publikit, sidomos publikit, jo. E vazhdova argumentin të cilin e la Artani, mundet mos më të pëlqy, mundesh mos më pajtu, Po, Jo, ama në rhun mos fol sepse është e pandeshme e pasinqertë. Apo në këto, në qofë se t'hupi kohë e kina i punë, urdhno vazhdo, unë s'të maj me zor, Jo, i shkon mirë me vazhdu, valla, jo, po qa me Ti e din aty që ja lidh ty kësaj pune. Unë personalisht me ty e ke kap keq këtë punë, unë s'kam personalisht me ty kur gjë. Unë kur ta përplasi argumentin fytyrës, ky është argument. Në qofë se unë jam ka gënjej, veç thuje një gjë të vërtet. Në qofë se është e pasakt, qa kum thonë, unë e kërkoj falje publike. A është e sakt që i ka thonë Blinkenit naiv? A është e sakt që në Parlamentin e Kosovës ju ka referu shtëpisë të bardhë me ngjyrat kuqe të verdhë gjelbërt? A është e sakt që është taku me një hoxhë? A është e sakt që është taku me Merita Halilin? Edhe a është e sakt që është taku me një kongresmen të pensionum? Në qofë se janë pasakta, publikisht, kur një jetë nuk dalë në televizor më. Në qofë se veç e thu ti që janë pasakta, unë po thamë që s'dalë në televizor. Unë mendoj që këtë këto janë dytësore, Fatime, Fatime. Saktë po thot. Fatime. Jo, merru me argumentin, mos u merr me keqardhjen tënde për të. Të pyeti diçka, a janë të sakta këto? Po, e para punës, unë jam këtu për pyetje që bëni jo, nuk jam për pyetje.